Në takimin organizuar sot nga Kuvendi, diplomatët amerikanë dhe ata evropianë shprehin mbështetjen për reformat e Shqipërisë për anëtarësimin në BE. Përfaqësuesi i ambasadës amerikane, Catherine Hammond, tha se Shtetet e Bashkuara mirëpresin nismat për fuqizimin e shtetit së drejtës, luftës kundër korrupsionit, si dhe mbështesin shoqërinë civile, partitë politike dhe bizneset në përpjekjet për të qenë transparente, gjithëpërfshirëse në përputhje me Kushtetutën e Shqipërisë për të mbrojtur pavarësinë e institucioneve, rritjen e bashkëpunimit dhe të pavarësisë së tyre. Nga ana tjetër, drejtuesi i delegacionit Bashkimit Evropian në Shqipëri, ambasadori Silvio Gonzato, theksoi në tryezë se marrëdhëniet ndërinstitucionale të kuvendit me institucionet e pavarura duhet të jenë në respekt të plotë të kushtetutës, që kanë të bëjnë me kontrollin dhe balancën e pushteteve, ndërsa kryetaria e kuvendit Elisa Spiro Palli siguroi pjesëmarrësit vendas dhe ata ndërkombëtar për respektimin e pavarësisë së institucioneve. Gjithsesi duhet ruajtur në mendje ky raport i respektimit të kësaj pavarësie, por në anë tjetër edhe duhet respektuar detyra e kuvendit që të prodhoj rezoluta që janë sa më përmbajtësore, janë sa më të qëndësishme dhe shkojnë në thelb të punës tuaj dhe të detyrës që ju ja keni detyrim publikut, por dhe ne sigurisht ja kemi në rolin ton si mbikëqyrës edhe monitorues. Në këtë takim, inspektori i lartë i drejtësisë Artur Metani theksoi se marrëdhëniet e ILD-s me kuvendin janë funksionale, por nevojitet të ndryshojnë mendësitë politike në raport me njëri tjetrin, sidomos pas reformës në drejtësi. Reforma në drejtësi, përveç se krijoi një arkitekturë shumë të mirë kundërshtimit tim personal të organeve të drejtësisë, unë mendoj që krijoi edhe një bazament shumë të fortë, jo thjesht për raportet e institucioneve të drejtësisë me kuvendin dhe me politikën dhe shoqërinë, por edhe për gjitha institucionet e tjera të bazuar në një filozofi të fortë të ndarjes pushteteve. Kjo është e bukur ndoshta për ta dëgjuar, por shumë e vështirë për ta zbatuar. Drejtuesi i Këshillit Lartë dhe Gjyqësor, Naureta Llagami, ngriti shqetësimin e çështjeve të depozituara nëpër gjykata, për cilin ka kërkuar ndihmën e kuvendit me nisma ligjore, ndërsa u premtua se ato nisma do të futen për diskutim në këtë sesion parlamentar. Këshilli i Lartë Gjyqësor ka depozituar disa nisma, të cilat kanë të bëjnë me backlogun. Dhe këto nisma kanë mbi 6 muaj që janë pranë kuvendit. Këto nismat i kemi raportuar, vazhdojmë i raportojmë, janë bërë me grupi punës me strategjinë për uljen e backlogut. Dhe me thënë vërtetën, deri tani nuk kemi asnjë feedback nga kuvendi mbi ecurinë, pavarësisë urgjencës dhe nevojshmërisë dhe domosdoshmërisë që kemi thënë ne dhe deklaruar publikisht mbi këto nisma. Prokuroria e përgjithshme është një institucion i hapur për monitorim dhe raportim në parlament, sa prokurori i përgjithshëm Olsen Çela, ndërsa theksoi se flitet për pavarësinë e institucioneve dhe duhen hapa të kujdesshëm. Unë mendoj që nëse do të procesi, le themi, kërkimor që do të bëhet për çfarë nuk shkon mirë dhe çfarë mund të përmirësohet në raportin ton ndër institucional, të merrte në konsiderat edhe cilat janë modelet më të mira në vendet e Bashkimit Evropian, atje ku ne në fakt aspirojmë të shkojmë, apo të vendet e cilat kanë kaluar proceset e ngjashme të integrimit dhe janë ballafaquar, ndeshur me sfida të tilla. Dyshimet mbi cënimet e mundshme të pavarësisë së institucioneve të reja të drejtësisë pas reformimit disa vjeçar nisën disa kohë më parë me krijimin e një komisioni të posaçëm parlamentar për thellimin e reformave, mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin, i cili mund të vendosë raporte të reja me këto institucione në emër të llogaridhënies dhe transparencës. Por një ditë më parë, drejtuesi i delegacionit Bashkimit Evropian në Shqipëri, ambasadori Silvio Gonzato, deklaroi publikisht se pa institucione të pavarura të drejtësisë nuk ka drejtësi të pavarur, dhe se kriteret si llogaridhënia dhe transparenca nuk mund të përdoren si kosto të pavarësisë, por ato janë mekanizme të brendshëm për të rritur këtë cilësi. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.